A e sheh ndonjëherë veten brenda një partie shqiptare, se shumë ka, pasi unë kam kontakte me të gjithë, për shkak pozitës, fejt thonë do ta marrim Agronin. Kush thot do ta marrim? Partitë shqiptare. Agronin askush nuk mund ta marrë, as nuk mund ta jape, pasi që Agroni spari ka vizion dhe unë kur kam hi në politik, nëse ka incizime, kanë marrë deklaratën time për të qenë i suksesshëm dhe për të bërë punë të rëndësishme, duhet të kesh edhe mision të rëndësishëm. Misioni im në këto rrethana, në këto suaza dhe moshën që e kam, për të hyrë të vërtetës, sinqerisht ndjehem shumë i emocionuar ndonjëherë para masës konkrete dhe them: Agron, populli të vlerëson, Agron, populli përkundrazi shumë kujt që e shpreh mendimin e lirë në demokraci dhe bën një koment dhe në bën një sharje pa nevojshme, mirë po unë atoj vetëm mund të ta përshëndes nënën time, pasi ajo ndonjëherë hini edhe i sheh dhe thot: "Shife çka ka shkruar ki", po i them: "Lez, ajo nuk ka me çka merret me atë punë dhe ne vazhdojmë përpara, se ki shteti jon meriton shumë ma shumë." Them troç, kam shumë shok në, them, në çdo parti, mos them në koalicione, se pasi që koalicionet ndoshta edhe janë vetëm kohë zgjedhjesh.